Përshëndetje, me se keni ardhur në emisionin Para dhe Pasuri. Sot të ftuar kemi drejtoreshën e Institutit Statistikave Kombëtare, zonja Delina Ibrahimaj. Ibrahimaj, faleminderit që pranove ftesën. Përshëndetje, faleminderit juve. Siç diskutuan dhe pak më parë, nuk është gjë më e thjeshtë të bësh intervistë në këmbë apo të flasësh për 20 minuta për statistika, por le ta bëjmë si thua aksesueshëm edhe për publikun. Sot ju keni publikuar të dhënat e prodhimit të brendshëm bruto. Dosha shpjeguar shumë shkurt, ç'është prodhimi i brendshëm bruto për qytetarët? Prodhimi brendshëm bruto është shifra e prodhimit vendas, pra çfarë prodhohet në vend, në ekonominë shqiptare. Është një tregues tremujor, i cili publikohet pra me frekuencë tremujore, por publikohet edhe me frekuencë vjetore dhe ka dy metoda të kalkulimit të prodhimit të brendshëm bruto vjetor dhe tremujor. Shifrat tremujore, si do keni vënë re dhe në të kaluarën, ta ndihmoj dhe grafikat, janë subjekt rishikimi të shpeshtë. Pasi aty është informacioni më i fundit që ka lidhje me prodhimin në ekonomi. Në momentin që dalin kalkulimet e prodhimit të brendshëm bruto vjetor, atëherë kjo shifër merr një rishikim të qëndësishëm. Dhe shpeshherë Instituti Statistikave është bërë objekt bisedash nga media të ndryshme për rishikimet e shpeshta që bën GDP-s tremujore. Por diçka normale që ndodh me çdo institut statistikash tonë jo. Kjo është brenda metodologjive dhe është diçka normale që ndodh me çdo produkt të brendshëm bruto tremujor në çdo vend të Evropës. Nga njoftimi i sotshëm juaj vjet re që ekonomia është rritur me 4.3%, mos gaboj apo jo? Po, 4.32%. Në fakt, ka disa tregues të rrethort që mund të çonin në këtë rritje ekonomike. Për qytetarët, më fal që ndërpres, për qytetarët 4.3% nuk do thonë ndonjë gjë e madhe, po ta përkthejmë për ta, është në sektor të ndryshëm apo jo që përbën këtë shifër finale? Po, prodhimi llogaritet me dy metoda, me metodën e prodhimit, pra sipas sektorëve të ndryshëm ekonomik, llogaritet dhe me metodën e shpenzimeve, pra ku dalin të dhënat mbi konsumin, mbi investimet, mbi eksportet dhe importet, mbi kërkesën e brendshme dhe të huaj, pra. Për sa i përket prodhimit të brendshëm bruto sipas sektorëve, në tremujorin aktual, pra në tremujorin e dytë të vitit, si dhe në tremujorin e parë, kontributin kryesor e ka dhënë degët e industrisë dhe energjisë elektrike. Dakord, pra kur shihet kjo shifër 4.3%, kontributin kryesor ka dhënë energjia dhe industria përpunuese apo nxjerrëse, pa të dhënat shu tregojnë që është një rritje me 20% industria nxjerrëse dhe 12% industria përpunuese. Po. Në rritjen e industrisë nxjerrëse, industria përpunuese në fakt ka pasur një rritje dhe kjo rritje ka vazhduar, është materializuar nga disa tremujore, ndërkohë që në industrinë nxjerrëse, kontributin kryesor e ka energjia elektrike në këtë rritje, që vetë si deg është rritur me rreth 60%, ndërkohë 67.44% dhe kontributin në shifrën 4.32% e ka 1.76 pikë. Pra, po mos ishte energjia, sa do ishte rritja, bëhet pyetja vetë ju? Në fakt, nuk mund të mendohet po të mos ishte energjia, sepse gjithsesi energjia, base nuk do kishte këtë kontribut, po gjithsesi do kishte një kontribut, do ishte prezent në prodhimin e brendshëm bruto. Kalojmë te grafiku tjetër ndërkohë, po? Dhe mendohet, kontributi i saj është 1.76, ndërkohë që në periudha të ndryshme të vitit ka pasur kontributi mund të ketë qenë 1, mund të ketë qenë më pak se 1 ose më shumë se 1. Pra rritja, nëse neve do të mendonim një rritje normale të energjisë elektrike, pra jo këtë rritje le të themi shumë të lartë që ka pasur në të 2 tremujorët e parë të vitit, rritja do ishte diku do ishte më mbi 3%, ndërmjet 3 dhe 3.5%. I kuptoj. Po të kalim të grafiku tjetër, para njëjti diskutim. Ajo që vjet re dhe qytetarët këtë kanë interes është që nga viti 2015 të dhënat thonë që rritja tremujore, pra nga një rritje tremujore në tjetrin, ka një rritje të ritmit të rritjes. Dhe vjet re që nga 1.5% në tremujorin e parë 2015 kemi arritur në 4.3% siç thatë juve. Dhe diskutimi i qytetarëve është ky që këto janë shifrat e mëdha, politikat e mëdha që i bën qeveria apo që flet qeveria. Por pse nuk përkthehet, ose mendimi i tyre është që nuk përkthehet detyrimisht në jetën e tyre të përditshme? Është kjo që i shpjeguat juve, apo ka sa të besueshme këto statistika rreth parë? Në fakt, rritja në bazë të treguesve makroekonomik që INSTAT prodhon, pra treguesit e prodhimit të brendshëm bruto, që kanë të bëjnë me llogaritë kombëtare, treguesit e tregut punës, treguesit e çmimeve, treguesit e tregtisë jashtme, të gjithë gjatë viteve, në periudhën analizë, pra nga 2015 deri në 2018 kanë ardhur në rritje.
Dhe po t'i referohemi shifrave të punësimit dhe të papunësisë, nga viti 2015 ka pasur një rritje të vazhdueshme të punësimit dhe një rënje të vazhdueshme të papunësisë. Dhe po të shohim të dhënat e tregtisë jashtme ka pasur një rritje të eksporteve, gjithashtu dhe rritje të importeve, që tregojnë për rritje, pra nëse rritja e eksporteve mund të tregojë për rritjen e prodhimit bruto, prodhimit vendas, rritja e importeve tregon për rritje të konsumit në vend. Gjithashtu, ndonse inflacioni, pra ndryshimi vjetor, indeksi çmimeve të konsumit ka pasur një ecuri të ngadalët gjatë kësaj periudhe të fundit të vitit, pra 2018 dhe 2017, neve shohim një rritje të lehtë të tij. Nuk është rritja e kërkesës agregate, nuk është shoqëruar me rritjen e inflacionit, siç duhet ishte shoqëruar, po kjo ka të bëjë me faktorë të tjerë të jashtëm, pasi inflacioni nuk është vetëm i lidhur me prodhimin vendas dhe me kërkesën vendase, por është i lidhur dhe me çmimet që vijnë nga produktet importit. Ju kuptoj, jam i sigurt që ata që janë ekspertë ekonomie po ju kuptojnë, pjesa tjetër e kemi lënë jashtë, sepse është lloj i diskutimit i tillë, por sa të besueshme janë shifrat, po të më bindin mua si qytetari thjesht. Unë se besoj themi këtë shifër, supozojmë. Statistikat të rritjes ekonomike, të tregut punës, të tregtisë jashtme, janë statistikat të cilat prodhohen në bazë të disa metodologjive që nuk caktohen në vend. Janë metodologji të cilat janë të përcaktuara nga institucionet ndërkombëtare. Në rastin tonë neve jemi konform për llogaritë kombëtare metodologjisë ESA 2010, e cila i referohet metodologjisë të përdorur nga Eurostati. Sa të besueshme janë statistikat? Po. Në fakt, siç po thoja, të gjithë statistikat e prodhuara nga ne janë të bazuara në metodologji ndërkombëtare, janë metodologji të cilat janë të përcaktuara nga Eurostat, institut në të cilin neve raportojmë rregullisht, si për të dhënat e rritjes ekonomike, ashtu dhe për gjithë të dhënat që neve prodhojmë, dhe procesi i përpunimit të dhënave është një proces i cili raportohet, është i kontrolluar nga Eurostat dhe janë konform standardeve të tyre. Përsa kohë janë dhe të dhëna që vetë Eurostat publikon në publikimet e tyre rajonale apo për vendet kandidate. Ju kuptoj. Ndërkohë, po të ndihmoj regjia me grafikun tjetër, ai që vjetre dhe tu ha një debat të paktën edhe nga profesionistët edhe nga opozita për sa i përket nivelit të papunësisë në Shqipëri. Nëse më ndihmon dhe regjia, ajo çfarë vjetre është që nga viti 2014 kemi një rënje apo jo një rritje të papunësisë deri në 18% dhe pastaj nga viti në vit një rënje të ndjeshme. Dhe këtu pikërisht për këtë bëhet fjalë, pra qytetarët që janë mbi 15 vjeç, më në moshë punë themi deri në 64 vjeç, është 13.8% në 2012-ën, dhe më pas rritet në 18% në 2014 dhe vazhdon bie dhe sot është apo jo 12.8% papunësia. Si e shpjegoni këtë, sepse nga ana ekonomike për një dekadë të tërë papunësia nuk ndryshonte. Në këto 4 vjet ka ndryshuar. Ka një prerje të sërisë, nëse do shohim nga viti 2011 në vitin 2013. Po? Para vitit 2013, të dhënat e papunësisë janë të dhënat të cilat llogariteshin bazuar në të dhënat administrative. Që nuk kupton? Janë që nuk kupton të dhënat e punë-kërkuesve të papunë apo të punësuarve që janë të punësuar sipas databazës së tatimeve apo të shërbimit kombëtar të punësimit. Ndërkohë që nga viti 2013 neve kemi futur me një metodologji tjetër të përpunimit të dhënave të tregut të punës, që janë bazuar në një anketë. Ky është një standard ndërkombëtar, pra shifrat e papunësisë dhe të punësimit zyrtar bazohen në anketën e forcave të punës, dhe kjo metodologji përdoret në gjithë vendet e Europës. Dhe si funksionon praktikisht? Ne kemi kaluar në këtë metodologji, është sepse shifrat administrative patjetër që përmbajnë brenda vetes një shkallë informaliteti dhe duke njohur ekonominë shqiptare, është vlerësuar që matja nëpërmjet anketës së forcës së punës jep një pamje më reale të punësimit dhe të papunësisë. Ne vazhdojmë të publikojmë ende sot të dhënat administrative. Dhe si ndryshojnë, pra vazhdon trendi më parshëm? Trendi është i ngjashëm. Është i ngjashëm me rënjen? Po, patjetër. Trendi është i ngjashëm. Megjithatë, të dhënat tona, pra të dhënat e tregut të punës,
përfshin dhe sektorin bujësor, që është një sektor shumë i madh në vend, edhe në prodhimin e brendshëm bruto, pra në shifrën e vlerës së shtruar, po edhe në shifrat e punësimit dhe të papunësisë, ka një peshë të madhe. Ecuria, si që shihni në rritje nga viti 2000, në rënje dhe papunësisë dhe në rritje të punësimit, nga viti 2015 e tutje, duke edhe në grafikun e mëparshëm, e njëjta ecuri në të kundërt, pra me rritjen e prodhimit. Siç ka ardhur prodhimi brendshëm bruto në rritje, ashtu ka ardhur dhe papunësia në rënje, ashtu ka ardhur dhe punësimi në rritje. Këto tregues duhet të shkojnë në linjë me njëri tjetrin dhe në fakt materializimi i tyre është që janë në linjë me njëri tjetrin. Prodhimi më i madh duhet na çojë në më shumë vende pune dhe më pak të papunë. Anketa forcës punës si funksionon? Anketa forcës punës është një anketë që është në terren gjatë gjithë vitit. Ka një kampion rreth 7.900 familje, të cilët ky kampion ndrohet. Janë të njëjtat familje që tërkohen apo ndryshojnë? Jo, ndrohet me 1% në vit, pra me një 10% në vit, e cila, pra 90% e anketës janë të njëjtat familje, që shkohen pyeten nëse kanë qenë të punësuar apo jo, gjatë javës së referencës atij muaji, apo atij 3 muajore. Është, thash, një anketë e cila është komplet ndërtuar dhe pyetëtori dhe metodologjia për punimin të dhënave konform standardeve të ILO-s dhe të Eurostatit. ILO është International Labour Organization, Organizata Ndërkombëtare e Punës. Pra, akuzave të publikut ose të analizëve ose të opozitës që këto dhëna nuk janë të besueshme, dhe papunësia nuk është 12.4%, sepse Shqipëria nuk ka rritje ekonomike aq lartë. Ju thoni që Ky është një vërtetim i cili ka metodologjinë e vet, kampioni është përfaqësues për popullatën, pra duhet të përfaqësoj shifrën reale të papunësisë. Pra ju thoni, nëse vjen një qeveri tjetër, ndryshohet themi metodologjia, kthehemi prapë në papunësi më të lartë ose më të ulët, apo mbetemi të njëjtat shifra? Jo. Asnjë qeveri, Instituti i Statistikave në radhë të parë është institucion i pavarur. Po ma shpjegoni pak, se është bërë shpesh akuza që ju jeni në mbikëqyrjen e kryeministrit ose të qeverisjes. Është e vërtetë apo? Në fakt, si nga ana profesionale, ashtu dhe nga ana institucionale, Instituti i Statistikave është institucion i pavarur. Pra, që raporton nga ky vit, instituti raporton pranë kuvendit dhe më parë ka qenë institucion varësie i kryeministrisë, ndërkohë që ka kaluar si institucion i pavarur me nxitjen, me iniciativën e institucionit dhe gjithashtu me nxitjen e partnerëve tonë ndërkombëtar. Megjithatë, edhe përpara se institucionit të ishte i pavarur institucionalisht, prodhimi statistikor ishte i pavarur, pra profesionalisht ai ishte i pavarur, dhe këto metodologji nuk do të ndryshojnë me ndryshimet e qeverisë, pasi ndryshimi metodologjisë mund të vijë vetëm nëse standardet ndërkombëtare do të ndryshojnë. Dhe këtë është diçka që ne nuk e vendosim, por e vendosin ndërkombëtarët e institucionet që merren me krijimin e standardeve dhe me krijimin e metodologjive. Neve thjesht duhet t'i zbatojmë ato. Nëse kuptoj sakt, pra ju thoni që gjithë metodologjia që kemi sot për inflacionin, për sa i përket tregtisë jashtme, papunësisë dhe gjithçka tjetër mbikëqyret nga Eurostat ose është në konform standardeve ndërkombëtare. Në pjesën e procesit të integrimit të Bashkimit Evropian, a kemi kërkesa të reja për ndryshuar mënyrën se si operon INSTAT, përveç asaj që thatë ju pavarësia ndaj institucioneve qeveritare apo? Në fakt, INSTAT sapo ka kaluar një proces analize nga Eurostat, një ekspert të pavarur dhe Eurostat, për funksionimin e sistemit kombëtar statistikor. Se përveç prodhimit statistikor të Institutit Statistikave, neve jemi përgjegjës për prodhimin statistikor të gjithë vendit, ku agjensi janë Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave. Pra 3 janë institucionet, INSTAT, Banka e Shqipërisë dhe Ministria e Financave. Ky grup erdhi për të parë mirë funksionimin e Institutit Statistikave dhe si koordinator i sistemit kombëtar statistikor dhe la një sër rekomandimesh të cilat do të ndiqen në vimësi në mënyrë që ne të arrijmë standardet e Komunitetit Evropian. Këto janë ky proces, ishte një proces, le të themi në thonjës dhe auditi të proceseve të punës tonë për cilësinë statistikore, për informimin publik, për transparencën, ku takuan shumë aktor, botë akademike, mediat, përfaqësues të institucioneve publike, dhe mendoj që ka qenë shumë i vlefshëm për ne, në mënyrë që ato iniciativa të përfshihen në programet tona të punës. Megjithatë, për fatin tonë të mirë dhe
ky proces nuk la asnjë rekomandim në lidhje me pavarësinë apo independencën apo prodhimin statistikar. Okej, po për sa i përket transparencës dhe asaj që thatë që informimit publik, mendoni që INSTAT e ka kryer detyrën e saj, pra është aty ku duhet për sa i përket ofrimit të dhënave për ai që thatë ju komuniteti kërkimor apo dhe pjesa tjetër institucioneve private në Shqipëri sipërmarrësit? Në fakt, neve gjatë viteve të fundit kemi rritur shumë numrin e publikimeve dhe numrin e press release-ave me qëllim që të bëjmë sa më të dukshëm dhe ato shifra që mbase dhe përpara i prodhonim, të mundohemi të bëjmë sa më evidente dhe të prekshme për gjithë publikun. Jam e sigurt që ka plan pra sot ku flasim, keni plan që ta zgjeroni këtë gamë oferte themi për nga viti në vit, neve kemi rritur numrin e publikimeve dhe kemi në plan të vazhdojmë të arrisim. Duke u munduar që të vim në afër, jo vetëm studiuzve dhe teknikve, të cilët dhe më parë kam pasur akses në të dhëna dhe dinin ku t'i kërkonin të dhënat e institucionit, por edhe publiku të gjerë, i cili duhet të njihet me statistikat, me shifrat, sepse statistikat nuk janë vetëm për një ekip akademikësh apo disa institucione publike. Ato janë për publikun dhe duhet të shërbejnë vendimarrjeve të ndryshme, edhe të individëve, të bizneseve, të grupeve të ndryshme. Kjo është teorikisht, për praktikisht, pikërisht të do doja, pra qofse mund ndani dhe me publikun, çfarë keni plan të bëni informacion më të gjerë, pra do zgjironi kohën në të cilën të dhënat, do zgjironi produktet e reja që do hidhen apo çfarë? Ne çdo vit kemi vërejtime të reja të cilat kryen, vërejtime të cilat pjesërisht financohen nga shteti shqiptar, pjesërisht financohen nga projektet e Eurostatit, dhe patjetër që të gjitha këto ndjekin metodologjinë e tyre. Ajo që neve po punojmë intensivisht gjatë asaj periudhe është prodhimi statistikave në nivel bashkie, i cili është i mangët dhe neve në 2 vitet e ardhshme synojmë që të rrisim numrin e statistikave në nivel lokal. Të paktën statistikat që prodhojmë aktualisht i kemi në nivel bashkie. Pra do çfarë prodhoni dhe pastaj ti mbani për vetë apo është diskutimi për që të jetë publik gjithashtu? Jo, gjithë diskutimi është që të jenë publik. Që të jenë publike. Po, që në mënyrë që të jenë publike dhe të sakta. Sepse aktualisht neve prodhojmë statistika në nivel qarku, në mënyrë që të prodhojmë në nivel bashkie duhet që këto vërejtime që neve bëjmë të kenë një kampion shumë të gjerë, që të mbulojnë dhe të jenë përfaqësues në nivel bashkie dhe neve po mundohemi të punojmë drejt kësaj. Gjithashtu, më fal, kemi dhe në plan të censin e popullsisë dhe të banesave, i cili do të kryhet në vitin 2020, i cili është aktiviteti kryesor më i madh i Institutit Statistikave. Pse 2020 e jo 2021 siç është procedura? Në fakt është vendim i brendshëm institucional, ne kemi vendosur ta bëjmë në vitin 2020 dhe jo në 21-shin, siç do të ishte 10 vjeçari nga censusi i 10 vjeçarit të kaluar. Për arsye se viti 2021 është vit zgjedhor dhe ne nuk duam që një aktivitet kaq madhor dhe kaq i rëndësishëm, jo vetëm për Institutin e Statistikave, por për të gjithë vendin, të mund të ndikohet nga procesi zgjedhor. Pra nuk do ishte më mirë të pritet pas zgjedhjeve, pra nga ana metodologjike? Nëse do të pritej mbas zgjedhjeve. Pra do të 10 vjeçar plus sesa 10 vjeçar minus në kuptimin e dhënave më të besueshme ose më të mira për ju. Nëse do të pritej mbas zgjedhjeve, gjithsesi procesi do të shtyhej shumë në kohë dhe nevoja që ne kemi për të pasur të dhëna mbi popullsinë në nivel bashkie është shumë imediate dhe shumë e rëndësishme. Censi është burimi kryesor i të dhënave në nivel të ulët. Kështu që duke qenë se dhe nevoja është e jona, neve preferuam të mos presim. Interesant është, faktikisht ky është një lajm që ndoshta do ndanë me publikun që censusi deri në 2019. Ndelina, faleminderit që pranove ftesën, shpresoj të kemi edhe në emisionin ekopolitik për diskutime të tjera. Faleminderit juve për ftesën, gjithë të mirat. Zonë Zotrin, do qëtë emisionin Para dhe Pasuri, i cili sa më mbaru me drejtoreshën e INSTAT-it. Faleminderit, shihemi sërish javën e ardhshme.